Hello, hello, përshëndetje dhe mirë se vini në një tjetër video time. Për të gjithë ata që nuk më njohin, me emri im është Vera, edhe jemi në Vlogmas, kështu që do shikoni video ditë për ditë deri me datën 25 dhjetor. Si të shikoni, unë jam pozicionuar të këndë e kuzhinës, kam kapse në dorë për të kapur vlogë, sepse kur jemi në kuzhinë, jemi në kuzhinë, edhe na duhet të gatuajmë edhe të jemi të pastër. Sot do përgatis një recet shumë të thjesht. Juve keni parë nga titulli, por që nuk e di pse e bëj over complicated. Do bëj sushi. Sushi është një ndër ato receta që është mbi vlerësuar apo bëhet shumë e vështirë, apo bosi do ta bëj unë etj etj. Unë në fakt kam bërë disa herë, më duket se ja kam treguar edhe një herë tjetër në kanalin tim para shumë kohësh, ose vjet në këtë periudhë, më duket, diçka e tillë. Dhe isha vërtet shumë kohë pa bërë një video me sushi. Unë kam bërë një 2-3 gjëra paraprakisht, por juve do e keni me një filmim të vocë këtu, që unë po pozicionohem pak më anash. Është fare thjesht ajo që ka ju do bëni, e para njerë do ju duhet orizin, që është këtu, që unë e kam bërgati. Orizin e merni, e lani, absolutisht, po, unë kam vënë 2 gota të vogla, sepse në dele nga mjafton mua dhe Marius, e lani i hish një ujnë disa herë, më pas e vini të vloj më ujtë të ftoht, direkt. Unë kam hedhur për 2 gota të vogla me oriz, kam hedhur diku te 4 gota e gjysëm, diçka e tillë me ujë. Do të qikë më shumë ujë, sepse do që orizit të bëtë stiki, në gjitës, letë themi. Në një të në kohë që orizi po zijente, unë përgatita uthullën. Uthulla është shumë e thjeshtë. Unë kam marrë uthull orizi, rice vinegar, sepse këtë thot receta, po kjo rice vinegar ka qikës diferencë me ato uthullën e rushit barë që mund të përdorim ne. Por, nuk e disa bënë, se unë dy shishe që kam, i kam pas bler para shumë kosh, kështu që nuk jam e sigur të sa bënë. Por, nga uthulla e orizit, kam hedhur dikut e 10 lug uthull, kam hedhur 4 lug kryp dhe 4 lug sheqer që i përzijej, deri sa po thuaj se të shkri komplet. Më pas, sa po del direkt orizi nga jo që vlonë, dhe më dhe sa po vlonë orizi e lëtë pushoj pa, dhe më pas e hedhë në një enë që unë mundem ta ftoh shpejt që të mund ta përdorë. Dhe ashtu si që është ingrot, jo valin dhe, po si që është ashtu ingrot, i hedhim lug pjesën e uthullës që kemë përgatitur. Uthulla nuk do të thot që duhet hidhet e gjitha, provojni me shije, sepse nuk duhet bërde shumë i lëngëshëm. Mua më ka ngellur, nuk dalojt më duke të pritë. Mua më ka ngellur kaq, nuk dalojt. Mua më ka ngellur pak fare nga uthulla, sepse nuk e hodhat gjithën e provojni me shije, aq sa ju shion juve. Pasta e varet dhe nga sasia orizit që juve bëni. Më te unë kam përgatitur të gjitha mbushjet që duhet bëjt, por këto janë elementet kryesor që ju duhet, absolutisht ju duhet orizi, ju duhet uthulla e mollës, nëse të doni të bëni sushin rële, sepse ka dhe sushi që sështë rële, atëherë unë kam marrë këtë që është posacërisht për sushi, e kam bështjel me një qese kuzhine, nga të dy anët, kjo bëtë në mënyrë që kjo drasa e bambus të mos laget, sepse momentin që laget mund të marri mykë, dhe ne nuk duhem që të marri mykë, apo jo, duhem që të përdorim edhe her tjera, jo një përdorim që dhe ta hedhim. Unë këtë kam ndër vite, një 2-3 vite, sërë se e përdorim, kam bërë sushi gjithë jetën, këtë kam bler për her të parë, këtë vazhdoj të përdorë, është nuk është nga ato të mdhajët profesionalet, është e voçkën, mirë po, unë mendoj që e bënë. Qëfar tjetër ju duhet dhe që është domosdoshme për sushi? Sërish, nëse do t'i bëni rële, si që janë këto këtu, ju duhet nori shqits. Unë, këtë e kam blerë të kinezi, por zakonisht keni edhe në për dyqane të thjeshta, mjafton të shkonit e ato world food edhe i gjeni të gjitha seksionet. Pastaj, një gjë tjetër, mendoj e së të mëzdoshme, nuk mund të shkoj sushi, pa salsë soje. Unë e përdoj shumë salsën soje, së është ka rënë më shumë se gjysmë kjo shishje dhe blejhe pas herë. Salcën e sojës unë e përdor jo vetëm në sushi, e përdor në noodles, dhe
edhe në salatra. Gjatë verës, kur bëj salatra jeshile me domate kastraveca, unë gjithmonë preferoj të hedh një dy lug salcë soje. Nuk e di pse më pëlqen. Pastaj mbushja. Mbushja gjelet absolutisht në dëshirën tuaj. Unë këtu do kem një video të shkurtër që përgatita pak a shumë të gjithë përbërësit që unë do të bëj mbushjen. Kjo do jetë pjata, le të themi, që unë do bëj mbushjen. Dhe këtu kam vënë speca gogozhare. Këtu ishin karkaleca, king prawns, po që janë të marinuar. Këtu kam avokado. Këtu kam lakër të bardhë. Tushi. Ta rova. Kastravec. Ups, më ra një. Që është prerë këshu. Kastravecit unë i kam prerë mesin, zorrot, farat, nuk e di si quhen juve. Gjithashtu, salmoni. Ky është bëhet edhe me tuna, mua me tuna nuk më pëlqen, më marr vetëm me salmon. Nëse, atëherë, salmonin mund ta bëni edhe ato të gatshme që si merrin dhe i presin një fetë të hollë. Ajo çka unë ju sugjeroj, unë të e kam marrë para një javë diçka e tillë, vëreni në ngrirje, duke e vendosur në ngrirje, kjo akoma nuk ka shkrirë plotësisht. A, me mami. Duke e vënë në ngrirje, ju vi ngrini të gjitha mikrobet. Mami. Nuk kemi video pa në prerje. Mr. Spider. Po ku e pe Spiderin ti, me mami? Mr. The Spider. Oh, no worries, mama. Mami is here. You want a cucumber, mami? Yeah. Mere. Okay. Unë ja sugjeroj që ta vini në ngrirje në mënyrë që të thahen apo të ikin të gjitha mikrobet edhe ato gjërat e këqija që mund të kenë. E them dhe e stërthem që unë nuk jam profesioniste dhe bëj gjërat ashtu siç di unë dhe siç na shijon neve. Nori Sheets ka dy anë. Ka këtë anën që shkëlqen dhe këtë anën që është më, kështu që është që ka alg. Nori Sheets apo Seaweed Sheets, quajeni si të doni. Atëherë, vendosim këtë kështu, edhe vëm orizin. Orizin e vëm në gjithë sipërfaqen e saj. Kur gatuajmë, unë duart i kam të lara dhe absolutisht që gatuaj edhe me duar. Atëherë. Këtu. Katër. Ja, këtë e heqim. E para është thjesht sa të bëhet kjo. Mbullimi kështu, që kapim çike fusi me duar, pap, dhe e shtrëngojmë kështu. Ne hapim dhe shikojmë që u bë. Tani thjesht rrotullohet. E rrotullojmë, e shtrëngojmë, e lëshojmë. E shtrëngojmë prap. Dhe kjo është mbyllja përfundimtare, kështu që siç jemi këtu tani. Të njëjtën gjë vazhdojmë. Okej. Okej. Edhe të dytën e bëra, atëherë këtë do ta bëj me kastravec, lakër të bardhë. Zakonisht në vend të lakrës së bardhë, këta përdorin lakrën e kuqe të ushqi. Mirë po, unë nuk kam lakrën e kuqe, kështu që përdorim atë që kemi. Kësaj do t'i vë nga ky King Prawns. Karkaleci, si bje. Okej. E di pse po mendoj të bëj kështu, se sa do bëj, domethënë sa do ham. Prandaj po e mbush kaq. Tani, kjo është çike e madhe kështu. Kjo që do jetë çik problematike kjo. Okej, unë mbyll kjo e para, e shtrëngojmë. Oh, nice. Dhe fundit, që e vëmë këtu në mes, edhe e kemi më të thjesht. Okej. Done.
U bë edhe kjo e dyta. Kur të pritet pasaj do ta shikoni sa e lezetshme do jetë. Kjo u bë, tani unë kam xhir salmonin. Po e pres. Ky do jetë vetëm me salmon. Nuk e di, mua salmoni më pëlqen jashtë më se shumë. Edhe për mendimin tim sa më shumë të ketë aq më mirë është. Por nga një anë tjetër nuk duam edhe ta mbin karkoj. Do t'i vë edhe avokado. Come on. Hopa. Një rrotullim tjetër. Rrotullimi final. Dhe tani kështu i quaj unë, rrotullim, finalja, edhe done. Tani, ka që ishte përgatitja e sushit, unë të heq këto enët që kam këtu, dhe do fillojmë të presim bashkë për pak. Shikoni pak sa e vlefshme është kjo qesje që vura. Ti e heq tani, edhe kjo është super e pastër, dhe kjo qesën e hedhë. Mbusha pak të tasin në ujë që ka lagë thikën gjithmonë, më pengojnë. Dhe presim në mes. Oh, shikojni çik. Tada! Kjo që është me lakër edhe një pjatë mua më mbaroj. Shikojni pak? Është fantastike. Shikojni pak të me salmon? Kemi salcën e sos që ta hedhë tu. Në një do ketë qepën e tharë. Ka që është edhe pjata për sot, kemi edhe këtu afër. Është një ndër ato ushqime që ja super vlen për mendimin tim. Është shumë i thjeshtë për të bërë, nuk do as edhe një lloj zgjuarësie të veçantë, kështu që uroj që ta provoni. Aha. And four. Atëherë. Unë dua t'ju falenderoj shumë që e patë të video. Shpresoj që juve t'ju ketë pëlqyer. Upsi. Presoj që juve t'ju ketë pëlqyer. Tani ta provoj dhe unë. Më besoj një super blenë. Është super e thjeshtë. Unë do e sugjeroja që ta bëni. Më ndove që kam bërë shumë, për jo. Unë jam e kashë më t'i hapë gjitha. Nda mbëll me kashë. Salsa sojës i jep një shia është fantastike sa unë këtë shëtem. Dhe njerë, shumë faleminderit që patë video time. Shpresoj t'u ketë pëlqyer. Bëjeni, më thoni nëse e keni bërë më përpara. Nëse nuk e keni bërë, merë iniciativën t'a bëni. Është super i thjeshtë, super i lezetshëm. Një duen një 2-3 ingredientë që zakonisht nuk i mbajmë në shtëpi dalloj, e kuptoj, por ka një shije fantastike. Dhe për ju që nuk e hani salmonin e gjallë, apo të pabër, keni këtë versionin tjetër. Si që thash, unë bëra një me salmon, dy me salmon, të tjera ti bëra, le të themi, në mënyrë vegetariane, mos pa numruar ato tjera. Që yes,
Unë uroj shumë që ta provoni këtë si recetë, duhet ju falenderoj shumë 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 që e pat video time. Bëni një subscribe dhe bashkë do shihemi sërish nesër. Ju puth fort.